baš po njem. Juri drug komentar, ose penal Juri drug komentar i ka edhe procedura të veta burokratike për mes cilave gjithsesi duhet shkohet. Pra, Ministria Drejtësisë, Ministria e Punëve të Jashtme, Ministria e Punëve të Jashtme, Ministria e Jashtme të Shtetit që ofron ndihmën patatit të Ministria e Drejtësisë, tyne dhe të organet lisbasuese ose të organet të cilat kryjnë veprime të tilla. Edhe unë miku nuk sa harro. Po, në atë kohë kemi pas, për shembull, ka qenë administrata e unë miku, në atë kohë kom qenë gjyqtar. Dhe i dim vujtjet, për shembull, për ekspertiza balistike dhe ekspertiza të tjera, në është dashtë me qunë njëre në Republikën Federale Gjermanisë, mandej në Bulgari, kanë kontraktuar unë miku, mandej në Kroaci, kështu që ne nuk kemi pas mundësi minimale për me kry ekspertizë. Tasha, është më mirë, apo së është? Tani duhet kaluar të relativisht, organet tona përkatësisht forenzika kriminalistike është sotifikuar jashtëzakonisht edhe ato me mas shumë të mendimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë sjell aparaturë. Mirë, po për rast till dhe për burimet të informatave të cilat i kanë pasur edhe agjencitë të huaja rreth përgatitjes, rreth veprimeve të këtij grupi, i cili çdo mend se ka qenë drejt për drejt i inkuadruar prej Shtetit të Republikës Kosovë të Serbisë, prej udhëheqjes tyre dhe gjithçka ka qenë koordinuar në baza strategjike ushtarake të Shtetit të Republikës Serbisë. Ju besoni se në fund do të provohet se ka qenë mënyrë institucionale nga pushteti do të shkojë deri te Vučić që është pretenduar shpesh nga Kosova? Gjithçka ka qenë e koordinuar në nivelin shtetëror. Dhe kjo do të dëshmohet në gjykat? Gjithsesi do të dëshmohet. Ju e dini fare mirë se kush është Milan Radojçić në nivelin e hierarkisë partijake të subjektit të cilit i takon zoti Vučić. Unë jam nga Mitrovica, ju e dini. A i ka qenë në kryetari i listës sërbe? Po, unë jam nga Mitrovica. Unë një shumë qytetarë sërbë, asaj pjesë, kam edhe klientë. So jem rritë në të rrëth. Ata bringën edhe robrinë matë madhe në kanë përjetuar në kohën e ekzistimit të Radojçićit edhe të pushtetit ti aty. E dim gjithashtu prej rasit të vrasis Miroslav Ivanović, këti Oliver Ivanovićit, që Milan Radojçić ka pas dy grupe jashtëzakonisht të rrezikshme të cilat e kanë udhëheqë krejt pjesën veriore të Kosovës, jetë Mitrovicës. O krejt tanë komplet pjesën veriore të Kosovës. Qelavi, Qelat, edhe Mjekroshat ose Bradonje. Këto kanë qenë dy grupe? Ka qenë nga Qupria, Qelat dhe Mjekroshat. Urdo? Qelat dhe Mjekroshat. Po, Qelat dhe Mjekroshat. Ata në mënyrë të vazhdueshme kanë qarkulluar ditën, natën, në përshtetë pjesën veriore të Kosovës, veçanti në Mitrovici, qendrën më të madhe të ati regionit pjesës veriore të Kosovës. Por këtu në sulm, ato dalin se kanë marrë pjesë dhe pjestar të këtyre formacioneve? Ata që arrin të identifikohen, me siguri, po them me besueshmëri jashtëzakonisht madhe se ka patur edhe nga ai grup, për shkak se ai ka qenë rreth i ngushtë i Radojçićit. I besueshëm. Kanë qenë personat më të besueshëm përmes cilëve e ka realizuar çdo qëllim të vetin në pjesën veriore të Kosovës. U vet, qytetari sërb, i cili jeton pjesën veriore, më ka treguar se në orën 11 ditës, në prezencën e shumë qytetarëve në qendër të qytetit pjesës veriore të Mitrovicës, ka dalë me ato xhipat pa targa, tre Mercedesa, edhe i ka rrasë tre vetë. Sërbë. Erin në Livanosje, Radojçić, i ka rrasë po Radojçić. Tre vetë. Rrasë është para tre vitë e gjysë qështu. Në orën 11 të ditës. 11 e 30 ditës. Në Mitrovicë. Edhe më ka tregu se nuk ka guxuar askush, as